Vjen deklarata e fuqishme Arben Kraja para lajmëron tronditjen në nivele zyrtarësh. Do të ndodhë shumë shpejt. Kreu i prokurorisë së posaçme SPAK, Arben Kraja, ka bërë me dije se shumë shpejt do të ketë rezultate konkrete të SPAK sa i përket ndëshkimit të zyrtarëve të korruptuar. Na është kërkuar që të përqendrojmë punën tonë për hetimet për zyrtarët e lartë në përdorimin e fondeve në mënyrë abuzive. Kjo është një përparësie jona dhe vlerësojmë çdo ditë. Besoj se shumë shpejt do të kemi rezultate dhe do ta bëjmë prezant në ditët të vijim. Struktura është vendosur dhe besoj se do të kemi rezultate. Jemi të bindur se po bëjmë të mirën për vendin tonë. Të ik imazhi keq, a imazh se biznesi huaj këtu tek ne nuk mund të investoj se krimi organizuar të vendos gjoba dhe ti nuk gjen të drejtën apo se ka korrupsion dhe nuk gjen hapësira, ka thënë Kraja. Gjithashtu ai theksoi se ka patur rezultate në luftën kundër krimit organizuar që kanë përfunduar dhe me sekuestrim të pasurive të palueshme të vendosur në mënyrë të paligjshme. Vendimet e gjykatave janë të shkallës së parë. Jemi të vendosur për të bllokuar çdo lloj pasurie kriminale, kushdo që e zotron atë, sepse është e paligjshme dhe nuk mund ta disponojnë atë, ka thënë ai.